Horoskopi i shëndetit, çfarë kanë rezervuar yjet për ju në 2024-ën? Dashi, të zhytur shpesh në biznes, përfaqësuesit e kësaj shenje priten të lënë pas dore mirëqenien e tyre. Mbajtja e një niveli të lartë aktivitetit fizik do të ndihmojë në ruajtjen e një stili jetese të shëndetshme. Ushqimi është prioriteti numër 1 për dashin, i cili duhet të mësoj të shmang ushqimet e pashëndetshme dhe të mos konsumoj darkën shumë vonë. Demi, si pas horoskopit, viti 2024 do t'jetë një vit me shëndet të shkëlqyer për demin. Me gjitha të, është e rëndësishme të mbani mend se trupi kërkon kujdes të vazhdueshëm për të ruajtur shëndetin afatgjat. Për të arritur rezultate të shkëlqyera, është mirë të ndërmerrni hapa të vegjël, të tillë si vendosja ushqimit të duhur nëpërmjet një mëngjesi të plot dhe konsumimi moderuar i ushqimit në mbrëmje. Binjakët. Astrologët këshillojnë që të mos nxitoni për të përmirësuar sa më shpejt shëndetin tuaj, por të futni gradualisht zakone të mira deri në dhjetor. Në këtë mënyrë, binjakët do të befasohen nga përmirësimet në lidhje me mirëqenien e tyre. Procesi do të përshpejtohet nga njerëz që japin një shembull të mirë dhe mund të mbështesin në momente të vështira. Në vitin 2024, përfaqësuesit e shenjës duhet të mësojnë të përdorin në mënyrë racionale energjinë e trupit të tyre, për ndryshe rrezikojnë të përjetojnë raskapitje periodike. Gaforia. Horoskopi, sa i përket nga ana e shëndetit, premton më pak stres dhe tension dhe më shumë emocione pozitive. Përfaqësuesit e shenjës do të jenë në gjendje të ruajnë imunitetin pa përpjekje të konsiderueshme, duke parandaluar që sëmundjet të ndërhyjnë në planet e tyre. Luani. Si pas horoskopit, Luanë do të kenë shëndet të mirë dhe një periudhë të favorshme për të kujdesur për pamjen e tyre në vitin 2024. Ata do të kenë më shumë kohë dhe mundësi për të përmirësuar gjendjen e lëkurës, flokëve dhe thonjve, për të humbur pesh ose për të patur një trup muskuloz. Përveç kësaj, do të jetë më lehtë se kur më parë për përfaqësuesit e shenjës që të heqin qafe, zakonet e këqija, siç mund të përmendim konsumimin e alkoolit. Virgjëresha. Problemi kryesor që ndikon në shëndetin e virgjëreshës është mungesa energjisë konstante, pavarësisht komenteve të shkurtra, entuziazmi, lodhja dhe apatia pushtojnë për javë të tëra. Horoskopi sugjeron që kjo ndodh shpesh sepse përfaqësuesit e Plejadës nuk din të shpërndajnë në mënyrë të barabartë ngarkesën e punës. Ata fillojnë me vrudhë të madh, por më pas aktiviteti i tyre zvoglohet derisa mezi mjafton për të përfunduar detyrat. Në vitin 2024 lodhja kronike mund të shkaktoj ulje të imunitetit. Peshorja. Si pas horoskopit shëndetësor për vitin 2024, ju do të gëzoni shëndet të shkëlqyer nëse kujdeseni për veten. Do të jetë rëndësishme të shmangni punën e tepër dhe emocionet negative të cilat mund të largojnë energjinë jetike. Gjatë pranverës, organizmi do t'i duhet të luftoj kundër ftohjes dhe gripit të shkaktuara shpesh dhe nga veshjet e duhura për kushtet e motit. Horoskopi rekomandon që kohën e lirë t'ia kushtoni natyrës dhe të keni gjithmonë në dispozicion një çantë të ndihmës së parë. Është e rëndësishme të shmangni vetmjekimin, pasi pasojat mund të ndikojnë në shëndetin tuaj për një kohë të gjatë. Akrepi. Horoskopi nga ana e akrepit për shëndetin 2024 rekomandon fokusim në parandalimin e sëmundjeve, veçanërisht në lidhje me shtyllën kurrizore dhe zemrën. Duke qenë se përfaqësuesit e kësaj shenje prirë të lëvizin pak dhe të qëndrojnë ulur për një kohë më të gjatë, duhet të hasi në probleme të tilla si pesha e tepërt, gulçim dhe probleme qëndrimi. Shigjetari. Pavarësisht mirëqenies së shigjetarit, ata do të shpërqendrohen nga çështje të rëndësishme siç sugjeron horoskopi. Edhe pse nuk njihen për stilin e tyre rigoroz jetesës, shigjetarët nuk kënaqen me teprime të dëmshme. Megjithatë, horoskopi shëndetit rekomandon t'i kushtoni më shumë vëmendje zakoneve që lejojnë trupin të qëndrojë vigjilent dhe aktiv për një kohë të gjatë, gjatë 2024-s. E rëndësishme është që shigjetarët të lëvizin vazhdimisht dhe të shtmangin shtimin e shpejt të peshës. Bricjapi. Si pas horoskopit shëndetësor të shenjës Bricjap 2024, ky do të jetë një vit sfidues për vendasit e shenjës të cilët rrezikojnë të shterojnë burimet e tyre fizike dhe mendore
për shkak të zellshmërisë dhe të ambicieve të mëdha që i karakterizojnë. Horoskopi i shëndetit rekomandon të kërkoni mbështetje nga miqtë ose të afërmit në mënyrë që të mos lodheni plotësisht dhe të bëni stërvitje të rregullta për të mbajtur trupin dhe mendjen në formë. Ujori. Mirëqenia vendasve të kësaj shenje do t'i lejojë ata të realizojnë gjithë planet e tyre ambicioze gjatë vitit. Parashikimi premton më pak stres dhe më shumë kënaqësi nga aktivitetet e përditshme. Megjithatë, problemi që do t'i shoqërojë vazhdimisht njerëzit e kësaj shenje do të jetë keq ushqyerja dhe shtimi i rregullt në peshë. Horoskopi i shëndetit ju këshillon të shmangni eksperimentimin e tepërt me dietat dhe në vend të kësaj të adoptoni një dietë të ekuilibruar pa teprime të dëmshme. Peshqit. Nëse peshqit mund të mbajnë një ekuilibër në gjitha fushat e jetës, horoskopu u premton atyre shëndet të shkëlqyer për vitin 2024. Megjithatë, individët e pambrojtur dhe mbreslënës duhet të kushtojnë më shumë vëmendje shëndetit mendor duke shmangur njerëzit e pakëndshëm, duke bërë pushime nga puna dhe duke mësuar të relaksohen sado pak.